Kjo fotografi është që ka ndodhur para me datën 12 prill. Edhe është një ku bo realizimi një prej ëndrave të mia. Mm-hmm. Ku besoj që çdo artist, çdo stilist ka ëndër me reflektuar dhe me treguar që pikën ku është suksesin e vet. Kjo një masterclass ku e ku mbohën me datën 12 prill, ku më vendos me bon qytetin e Pejës, masi që jo që jam lokalist, po aty ku më fillu gjithë shka e jam, ja ka fillu aty, edhe thjesht ku më dasht me e fillu këtë thelb, po aty edhe mi mbledh krejt kolegë pej anë mbam botës, edhe pse i narë pej anë mbam botës, edhe u konë diqka që u shku shumë a mirë sa unë kom pritë edhe qëtu, ta më ka bo me binë se vetë besimi, është një armë që thjesht nuk le më rëdzu, vetë me ditë me përdore dhe... Sa ka qenë numri i pjesë marzve, nga ka në ardhur shtetet për shembulu? Me të regu drejtë në në momenti kë e kom vendosë, thjesht një kom me vetën kom full mas parti, nuk o që kom pasë shumë për krajnë atë momentet e para, edhe kom thonë se dia ka marrë 5 vetë, po u konë 130 veta numri, ku u konë hera parë, u konë një organizime për masa botërore, ta shëshin edhe do foto tjera që unë i komasi, edhe kur ju mble biletat... 130 veta ashtu. Kur ju me meshkuja veç me themë. Por na? Me meshkuja, por na? Për gjësi njerës botës temë. Oh. Edhe kur ju në shqit biletat në Lqenë, Macedoninë, Shqipninë, Zvicër, në Austri, ajo ta më ka bu mu binë se diçka o ka ndodhë një mërekulli edhe në më stinalem. Okej, okay. Bravo. Kalim të fotografia tjetër. Po, pse kom të gjithën qitë fotografi, është photoshootingu im i parë, profesional. Mm-hmm. Edhe kjo ko një kurone vetëm i morra hapat e suksesit edhe hapat e biznisit tem, edhe e bona një renovim pak ma gjigant në studion time, edhe vendosa që tani me reflektu me idejat e mija, se e kuptu njerë që unë e di me bo frizura, di me ndreqnuse, di kretë mi bo, po diqka... Qëtë ki pasif? Tjeshtë, unë e mendoj se artist... Ke bitu edhe një kliente? Po. Vërtet. Me dyrë, ne kena dyrë të hapne për gjithë, ashtë ma pak për artista. Shpirt artiste është aj me bo atë qka tjertë, nuk kanë mujtë me e prejke dhe me mbri. E me bo atë qka mundë me botonë, sigurisht që artist është aj. Po, ju mundu gjithë po më kënë unike dhe me të regu se gjërat e mjera janë... Okej. Okay. Pra këtu ti ke rregulluar frizurat dhe momenti tret? Po, kjo është një ndër masterclass ku një kom pjestar i një ndër show më të mëdhaj që më majtë thuja në botë. Edhe ku e kom pas në derin për herë të parë me pa doktorat flokve. Edhe nashta që ku kon inspirimi edhe organizimi ku mu ma ka ndru qasjen e mendimeve të mija. Ku e kom kuptu se njeri do të me njekë një botë profesionale edhe këm kuptu se kur nuk është shumë me investu në karjerë edhe në biznes. Këtu këm pa diqka që une nuk e këm besu që mëna me pa doktorat flokve, nëse në nashta për juve është diqka, okej, okay, po për botën teme është me pa një profesionist, njërën që është aj përnoj kem, njërën që është aj spjegoj ke edhe këtu e këmara dhe inspirimin për edhe me bo një masterclass edhe me tregu se edhe vendin to mundot me bo një lojkë si organizimi, sinqeresht, kur po shkojnë a jashtë vendi, se odo një më shku edhe në Amerikë, më ka rami jetu atje. Për disa muaj, ku më kryo edhe atje shkollë, po kur nuk ku më nalë. Aq ma pak për kolegët e mi, për krejta ta, se unë e vetë më konë, sigurisht fillestar, amater, edhe më ka vyftë, sigurisht për kraja, shtytja, ndoshta në momente ca këtu me nuk kom pas, dëshirë, më kom pjese një eventi, për nuk kom pas mundësi, thirje dhe tash, du mja mundësu atyve njerëzve me pas një... Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Komplimente, të urojmë shumë suksese.